Tani gjendemi në mes pozicioneve të ushtrisë qytetare të Kosovës, në pjesën ku biseduam më herët me Ekrem Gudën dhe pozicioneve të forcave serbe, të cilët ka qenë këtu dikund, tash do t'i përshkruar në Bajrami do t'i tregoj, Bajram Veseli, ndërsa kryet aty lart, domethënë 30 metra më lart është këtu ku ka qenë karaulla serbe. Objekti karaullës serbe, e cila fillimisht është granatuar nga njësitë artilerisë TF2-shit që ishin të pozicionuar lart në tek kulla vrojtimit atje lart, ndërsa në ditët në vijim është bombarduar dhe është rënuar plotësisht nga bombardimet e avioneve të NATO-s. Këtu do të thotë atje poshtë 20-30 metra më poshtë kanë qenë pozicionet e UÇK-s, ku ishin ato gurët që i filmuam më herët, ndërsa këtu 30 metra më lart kanë qenë pozicionet serbe përballë karaullës së tyre. Bajram, ha? Ja, pozicionet këtu. Bunkeri dhe pozicionet kanali, domethënë gjithë ky kanali forca serbe, po me datën 26 maj siç e përshkruajti më herët Ekrem Guda, bashkëluftëtari Ekrem i Safet Pecit, i njësisë divizionit vëzhguese, thotë se ne ishim kretë afër pozicioneve sërbe, pra pozicionet sërbe kanë qenë këtu, ja kjo objekti, një pjesë e objektit të karaullës sërbe, këtu në, kjo ashtu një, si duket një bunker i forcave sërbeve që ka qenë në kuadrë të karaullës këtu që eshin një ndartë. Ja, këto gurishtë, do pëthonë, kret afer luftimet pra me datën 26, 27 dhe deri në orët e mëngjezit të datës 28 maj, janë zhvilluar kret afer njëri tjetërit. Dhe në këto pozicione kanë qenë, pra si që thamë më herët, kompania e parë e TF2-shit në krye me komandon të Ekrem Veselin dhe tri skuadrat të njëzisë diverzante vëzhguse në krye me komandon të Safet Pecin Boletinin. Ja dhe këtu. Po, në vazhdim të kompanisë së parë, do të atje ku shihen lëndinat, në pjesën e epërme të lëndinave, ku janë ato pjesa malore, kanë qenë të pozicionura kompania e dytë, në krye, si që tha më herët, me komandant Isa Ademin, deri me datën 28, pas datës 28, e Isa Ademaj largohet nga vijat e frontit, nuk thejet më në vijen e luftimeve dhe zavendëson Arsim Emini. Agim Meha duhet ta ketë zavendësuar, më falni, nësa Ekrem Veseli, kur plagoset me 31 maj, e zavendëson Arsim Emini. Pra, këtu gjenemi në apsiren ku ka qenë karaula serbe, dhe gjatë gjithë kohës janë zhvilluar luftimet në mes UÇK-s dhe njësive armike në këtë pjesë të Gorozhupit. Pra, prej datës 26 maj deri më datën 9 qeshor, kur nënshkrua marrëveshja tekniko-ushtarake në mes NATO-s dhe e prorve të ushtrisë Jugoslave, janë zhvilluar luftime të ashpra në këtë zonë luftimesh, e cila si pas planit të operacionit Shigjeta është quajtur drejtimi taktik nr. 3. Dhe në këtë drejtim taktik nr. 3 kanë luftuar njësit e TF2-shit në kuadrët së cilës ka qenë tri kompani dhe të komsoris dhe njësia diverzante vëzhguse, si që thamë vazhdimisht në këto gjërime, në krye me komandant Safet Pecin Boletinin, i cili më datën 31 maj bie dëshmor rrës pashtrikut atje lart që shihni së bashku me bashkëftarin e tij Ejup Kasumin.